Vllashko, a len me dalë në diskotek? Po more, m'dosh me mu, m'dosh pa mu. Sa gra ki marak mi pas drejt, kallzëm? Vështirë me thonë, du shumë. Edhe unë. Se di, vete. Ky po thotë e kam edhe një tjetër. Po, ky po ka marak mi pas dy gra. Po nëse vetë të një shikull është. Qitu e nala me një femën këka. Edhe? Edhe kjo është çika mixhës tem. Edhe u dol me Muhamedin. Po, a? Që e na fali. Ç'kemi? O, sen jam të një. Ç'kemi? Nuk është mete. Apo nin? Ja, po penali. Qëra, po, na ballat që dajtën pigrus. Jo. Na balla, vlla, po, u dasht. Shko, ta ndroj temën, a je në lidhje? Po, Që sa vjet? që tri. Që 3 vjet. Po. A do ka posi vlla drejt. Jo. Jo, alo. Jo. Kojt, e kojt është ne? E Bllacës. Këtu nga ta? Po. Lashko, tregom, qysh je njoftu me to? Qysh jam njoftu? Qysh? Vllai, krejt rastisht. Qysh ndodhi rasti? Rastisht. Pa në shkollë, E po në shkolla? po, në internet pak qështu. Ku i shkruve? Na? Ku i shkruve? Jo, valla hiç, live direkt. Live, çka i the pasha zotin? A? Kur u takuve sefte me to, çka i the? Vështirë. Marak, jam i ditë çdo punë. Valla ide. Po vallai. Çka i the? A që krejt djemë dhe po një herë më janë qysh je, je mirë, tani dita ditës, dita ditës, to inë muhabet, to inë rrjedha, tani ja follow, ja add, ja ne, ja kne, edhe qështu. Vllashko, a len me dalë në diskotek? Po more, Po. Po, Me ty valla. apo pa ty? M'dosh me mu, m'dosh pa mu. Me shoqe? Po, Deri në 4 sa ba me nejt? te në 4 sa ba me nejt. A do të thonë hiç apo i shefin, a? Po pse be bo? A len me pas shok? Ja. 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 Si në klub, si shok një. Ja, jo. Pse se len, okej. Okay. Leshe me dalë në klub deri në 4 mëngjes. Po. Me shoqe. Pse se len shok me pas? A? Pse se len shok me pas? Po sa si njëjtë si shoki, si me shku me shoqe, si me shku në klub. Pse a ki shoqe ti? Jo. Pse? Ha? S'moj. As le fem. S'moj. As le fem. Jo. Çka gojle vllash me pas një femër shok? A kishe lo ti tonën? S'kam. Po a kishe lo, hajtë është dhe marritën veti. Ju. E, po. Pse si lujmë, vëlla, na kena mrak me pas shoqe. Shqiptar, Femna janë me pas shok s'kem qenë. Ej, shqiptar, po. A Gjermanisë bon. Tregom kur e keni të më fiju, Kismet. Pa i frikë, son largë. Si për shembull a keni do votën hala ju? Ja, jo. Ama ka 2026 apo. Qit vit. Po. Sa gra ki marak mi pas drejt kallzëm. Ha? Sa gra ki marak mi pas. Me, qëre, me të thonë, ë, gruaja martova vet. Po. A ishe martu. Po, be. Pse jo? Sa gra kishe pas marak mi pas? Po Po të kështu si mas, ka shtëpia që na nej. po kështu mas emrin Muhammed, Muhammedi alayhis salam i ka pas 7, si e kisha prisha sonë. Për neve që e na me të dina na katër kena drejt, ma shumë s'kena. Ja, po për shkak të emrit po tham. Po valla, tash ti mos e. Na njerëz se më mojna kjo dhe 7. Ha? 7. Po ti thove në që sa mundësia, me mundësi jo po. Vllashko, Po, a i ki gru xheloze hiç? jo, Se ki, ti a je xheloz? jo, As ti ja? jo valla. Çudi, takova një djalë që s'është xheloz. Që? Shqiptar mos më kon xheloz. Jo valla. Hiç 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 xheloz. a? Pa i tash hiç, hiç. A ta hala jo, ka qonin po. shumë? Jo, As ti asojnë ose aty. jo. Thërën telefon, thuj po du tepër. Bis tjera me të kallu që du fort. Po do më shti mu po gazo po. Ata hajde, thërë thuj, bis tjera me të kallu që du shumë. Që kaq? Po në punë bro. Qa i bjen kjo baje? Ha? Qa i bjen kjo baje? Boba. Bo. Ja, dhe spiker, spiker. Ja, nuse. Qa s'po dhe një të rritë, zotë e ere. Alla, çfarë do bon? Sen, pa të Ha? Pa të lepës. Po a? Vështirë me thonë du shumë. Edhe unë. A ma shumë ki ty, a kë, a kjo, a ti këto? Qysh? A ma shumë ti këto, a kë ty? Se di, vete. Ky po thotë e kam edhe një tjetër. Qa e bo? Çka a e lën për shembull me marr ky edhe një, me marr për shembull gruan e dytë, a e lën? Qysh? Për shembull, ky me dosh me marr edhe një gru dytë, a e lën? Shka të të arzonin ndryshe be, se mos më kon ti. O Arlindi, jam, Arlindi, jam, nëse kitina, se më rëndësi kush e mojnë, po kallzëm a ja kishe lën gruan e dytë. Ku jam a e kështë në grunë e dytë? U bë marak me marr gruan e dytë. A ja lën gruan e dytë mutrem? Po be, pa i në qallë me paj. Po qëre, tash e në shekullin 21. Qa ka gole me marr dhe dytën? Edhe shka që jenë shekullin 21. Po ky po ka marrë me pas dy gra. Po nëse vesë të një shekull është. Do më thonë dytën s'ja lën, a? Jo, a i kështë marrë të dytën. A peshe ti qikë s'po t'leka me to, pse çka dal me burr të martum? Qysh? Qitu e nala me një femën koka. Edhe? Edhe kjo është çika mixhës tem. Edhe u dol me Muhamedin. Po. Që e na foli. Ç'kemi? Kemi. Të trava punë, o me të. Jo, jo. Adea jam, ç'kemi? O, sen jam të një. Ç'kemi? Nuk është mete. Veç pak be. Ti shumë mirë po nihesh. A po nin? Ja, po penali. Qëra, po, na ba hallall që dajtën pi grus. Jo. Na ba hallall, vlla, po, u dasht. Ja, U dasht, vlla. Na ba hallall. Se ba të erdhi noti, ja? Jo, i notis, me, që nëse kam asnjë. A Ti ne? të lip shtat. Po, s'ka lidhje me to. Vlla, shko, ti me gru, sot e ki kry. Ju, vëllai. Me jetë, vlla. Na ba hallall, zotit poftë të rujta, Allah shnetën. Hiç mos tani. Respekt, Kalem vlla, shko, pa mirë. hajgore, na ba hallall. Hiç mos tani. Kalem mirë, mos u lodh. Kalem Që mirë. diçka, thirrna me kamerë, vlla, që i kallzum që na kuna. Apo, hajde shihemi, ciao. Sloni, që 26 vjetë. Dhe na morë mene që ma mirë. Aja u ka qitë ma mirë. Besoj që po, A menon mu kthy në herë, ose kur menon mu kthy? kur plakom. E ti ku nihesh mirë, kallzëm? Ku të shkoj një në mirë? Ka rrogat mirë atje. Te tash që janë konë të mira, tash janë të mira. Një punëtor del 1500 euro. 1500. Mundën me tepru normalin 1000 euro dajsh. Në një mundesh me do me palu. Për 12 muaj, 12.000 euro vetëm muaj që mi kursy Po, domethënë. po tjetër. Nona rruga morë edhe shkoj e ktheu se ma shpejt. Edhe se nuk ktheva kurrë. Qysh të kam vlla? Mirë. Me ti? shnet? Mirë. Me halle me derte. Mirë, mirë. Këtu an gurbet. Oh, Sloni, Sloveni. Tash gurbet lehtë s'ka gurbeti i ron. Po. Që sa je atje? që 26 vjetë. Që 26. Pse dole kallzëm vlla? Po dole Çka ma që ti tha me ishe dalë? lufta edhe na morë mene që ma mirë. Aja u ka qit ma mirë. Besoj që po. Besoj që po. A ki arrit me rregullu një jetë, me bu një jetë stabile për vete? Po tjetër, po. Pa tjetër që po. A menon mu kthy në herë, ose kur menon mu kthy? Kur plakom. Pse krejt në pleqni për shembull kqyrin mu kthy, jo marrë me shiju jetën edhe një kohë para pensionit këtë. Në jetën e shënojsh aty ku të nihesh mirë. E ti ku nihesh mirë kallzëm? Ku të shkoj një në mirë. Ku çka nihesh Po, mirë? pa tjetër. Do të çdo Tash po marrë situatës që to, tash një në mirë. Shkoj dikon tjetër një në mirë. dy herë më mirë. Dy herë më mirë, po. Do të thonë ti i përshtatesh çdo ambienti. Çdo ambient ku të shkoj. Tregom, a ja vlen me punu në gurbet? Normal që po. Ja vlen. Ja vlen, po. Tregom vëlla në Sloveni, e di që shumica e rinisë tonë dalin në Sloveni, a ka Po. rrogat mira atje. Te tash që janë konë të mira, tash janë të mira. Tash janë botë mira. Sa bëhet tash një rrogat e mesatare? Sloveni Po, ma marrë manja një punëtor del 1500 euro. 1500 euro. Me pagu banesa e sene sot mundem me të pru? Mundën me tepru normalin 1000 euro dajsh. Në një mundesh me do me palu. Për 12 muaj, 12.000 euro vetëm muaj që mi kursy Po, domethënë. po tjetër. Ko ka ma lirë se në Zvicër në Gjermani, jo vëlla, ma shumë paska sot njëri me dalë në Sloveni se në Zvicër në Gjermani. Normal që po, kush e din. Tregom, a e dalë një herë për të Slovenisti ajo? Po, E dalë, edhe s'ka pëlqy ka ma shumë se Sloveni? jo, jo. Pse? Çka Që aty jam në mira që të kom vetë.